Falënderimi i përket vetëm Allahut të madhëruar, paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam. Si të arrij të kuptoj rrezikshmërinë e idhujtarisë dhe të frikësohem se mos bie në të? Arrihet duke mësuar se si Allahu adhurohet i vetëm në mënyrë që të mos biem në të. Gjithashtu me lutje, o Allah, më largo mua dhe fëmijët e mi prej adhurimit të idhujve. Duke u larguar nga idhujtaria dhe idhujtarët, pra duke mos vepruar si ata dhe të mos i aprovosh në atë që veprojnë. Ibrahimi, paqja Allahut qofshin mbi të, e luti Allahun, më largo mua, pra vendosi ata idhujt dhe idhujtarët në një anë dhe mua në një anë tjetër, në atë të tauhidit larg tyre. Me Mahmedi, Allahu më shëroft, prije si i pasuesve të sunetit ka thënë, kur e shikoj jo besimtarin, i mbyll syt nga frika e shikimit të ati që është armik i Zotit. Ai është armik i Zotit dhe ne nuk i festojmë festat e tyre, por nuk e cënojmë jetën, pasurinë dhe nderin e tyre, pra sillemi mirë me ata, u përmbahemi marrëveshjeve, bëjmë tregti me ata, i ftojmë në islam me formën më të mirë, na vjen keq për ata dhe kujdesemi që të pranojnë islamin, u japim dhurata, libra dhe fletushka, rreth njohjes së islamit. Pra, sillemi mirë me ata, ashtu siç na ka urdhëruar Allahu i lartësuar.